mirë se vini edhe në këtë transmitim është ky emision i glamur i cili në të sjell të ftuar të ndryshëm. Dhe sot do të flasim mbi një temë të cilën unë kam shumë për zemër dhe besoj tek të gjithë ata të cilët janë para ekraneve televizive, do të sjellim një ngrohtësi. Janë dy miq të mi me të cilët unë një rrugë gjatë punës tyre e kam përcjellur me shumë kërcëri. Është kjo shoqëria kulturore artistike Xheladin Zeqiri nga Tetova, e cila posa ka mbushur 70 vite të plota nga ekzistenca. Dhe në studio kam të ftuar dy prej valtarëve, ata të cilët një pjesë shumë të gjatë kanë qenë pjesë e koncerteve, festivaleve, shumë valleve, shumë këngëve të cilët janë përpunuar dhe janë sjellur pikërisht në këtë shoqëri. Sot me mua është Shaban Shaqiri, mirë se erdhe. Dhe Moza Çajani, mirë se erdhe Moza. Mirë se ju gjeta, faleminderit Dielza. Do të flasim sot mbi një punë të cilën ju e keni bërë të palotshme për vite të tëra, diku 15 vite apo jo? Ashtu. Pikërisht në kohën kur Xheladin Zeqiri ka pas një shpërthim, atëherë keni qenë po ju forca e cila e keni mbështetur dhe i keni dhënë një shtytje mjaft të madhe kulturës, dokeve dhe zakoneve nga qyteti ku vini, Tetova. Ashtu. Mimoza, e fillojmë bashkë ndoshta me një historik mbi shoqërinë? Po, me knaqësi. Atëherë Dielza të përgëzoj për punën. Knaqësia është e dyfishtë, jem pjesë e këtij emisioni, edhe do ndërlidhem me këtë pjesë duke e prezentuar më së miri. Do me thënë, shoqëria kulturore artistike Xheladin Zeqiri daton si shoqëri nga viti 49. Në atë kohë, këtë rrugë e patë hapur, do me thënë, një grup pionerës të shoqërisë, gati se një shekull më parë, ata të cilët dhimbjes tonë kombëtare, do me thënë, dashurisë dhe fisnikërisë të popullit tonë, i dhanë e shëndruan në një artë folklorikë, vetëm për të shtyrë ndër breza dhe për të lartësuar shpirtin e shqiptarit. Dhe po këto aktivist, antarë të vjetër të kësaj shoqërie, do me thënë bashkë me ne antarët të ri, entuziazist, në vitin 1991 e kemi ri me këmpë shoqërin në kushte shumë të vështira të asaj kohe, dhe si sot më kujtohe duhej puna jonë të zhvilloj dhe të ndërtohej në për fillimisht në një shtëpi private, më pas në për podrumet e shkollës Liria të Tetovës, mirë po dashuria për artin dhe të bukurën e bëri të vetën që ne ja dolëm, ishtë një kast përbërje shumë efikase nga orkester, valtar, do me thënë të ri, muzicien, të shoqëruar në atë kohë në kryetarin e ndjerë tashmë të dashur dhe shumë të respektuar për ne zotrin e Xhmedin Zeqirin, dhe me pak punë, me shumë punë në fakt, por me shumë dashuri dhe vullnet, arritëm të ngrisim shoqërinë për një kohë shumë të shkurtër në një nivel shumë të lartë, duke prezentuar koncerte me këngë dhe valle dhe duke na përshëndetur në këtë rrugë edhe pjesa dramatike e shoqërisë. Dhe ky rezultat u mikprit shumë mirë nga populli dhe natko, si sot më kujtohet, për një periudhë shumë të shkurt arritëm që suksesi jon të gëzoj kritika nga më të lartat, nga ekspert dhe populli asaj kohe. Shaban, viti kur erdhe në këtë shoqëri ishte kur? Fillimet kanë qenë ndjesa në 91, kur në atë ko ishim ende pa hyrë. Një djalë i ri me shumë energji, apo jo? Kam shku, është një hotel të ne, kur në atë ko u riaktivizu shëshëria, shkëndia e ka emin në hoteli, po është në podrumet e ati hoteli, e kishin formu një orkestrë të vogël, edhe këngëtarët ishin mbledhë aty, edhe unë shkova të tërsohem si valtar, kërtojtë, në 91 është kjo punë, edhe indjeri kryetari atëhershëm me Xhmedin Zeqiri tha se nuk kemi grup valtarësh, në munges të koreografit tha nuk kemi mundësi të bëjmë grup valtarësh, po ndoshta pak më vonë, nuk shkoj shumë gjatë, në bas një viti u ba, dhe thot 92-shin kemi startu me valzim, orkestre ekzistante, këngëtarët ishin, edhe kemi fillu me një koreografe nga Shqipëria edhe ajo e ndjerë ma, emrim nuk më kujtohet, është mësë më kapë një për fjallë. Ishte baletane në të ka, ishte baletane ansamblit të Shqipërisë. Ma atë kemi fillu, valje parë ka qenë valje me motive tiranase në të ka.
edhe mos harroj vetëm një gjë se këmë desh të përmendi sa herë këtë, se shumë pak njërës e din. Isha viti parë në gjimnas, këto e në fillimet e aktivizimit në shoqëri, edhe në orë të matematikës të profesor Bakiu, i ndjerë e dhajma, tha, Shabani tha, nuk është i mirë, tha, më i mirë se ju në matematikë, po tha, në valzim ishte i pari. Ai më ka pa mu një aftë më herët në dasëm dikund. Edhe më tha mu, pse nuk shkon, tha, të aktivizohesh si valtar në shoqëri. Si motivi. Po tha, shu në kam qeme në dhe të njëshin se nuk ishte, thash, grupë valzus. A tha, tash është formu. Këto ishin bisedat e pare me profesore që më shtyn të aktivizohem në shoqëri. Edhe kam qenë njeriu i pa që kam formu listën e valtarëve në gjimnas. Dhe thot, prej këty momenti... Si ishte interesimi? Në atë kohë i djemve shumë, i vajzave pak me kufizime. Ishte kohë e ti. Në vajzit i kishim ato komplekset. Edhe këtë kohë, po, me mozën më smiri dhe të aspjerim. E, po, edhe vazhduhem e bom listën, në bas një 2-3 ditve, fillun provat e para në shkollën Liri. Në atë kohë, ushtronim normal. Hynë në klasë, heki bankat, hynë ushtronë. Këto kushtet të vështira. Kryen provat, meri bankat që tini prapë mrena. Këto ishin kushtet në atë kohë, normal. Duke ju njohur, personalisht, unë e di që edhe sa do të kishit bët njëtën. Sigurisht, sigurisht. Kemi pas shumë vullent, zdi. Shumë e kemi dasht këtë punë, e kemi bo me shpirë, me zemër e kemi bo. Pak fije interesi, pas zhonë tjetër. Kemi qenë një moshë. Êshtë diçka që ka jetuar në tekne në shpirë dhe vazhdojnë të jetoj. Po, po. Moza, kur flasim për vitin 92, për disa njerës duket absurde një femër të ketë kufizime. Në të tovja që ka ndodhë kjo? Ashtu është dilëza, sepse në vitin 92, unë me krenari po e them që bashkë me tri shoqet e mi asajkoj, kemi thy tabut e tetovës, edhe ka qenë absurde sepse në përrugët e tetovës nuk mund të shifje në orët e vona as një femër prezente, jo më të kyqe në shoqeri. Edhe unë pak e kam edhe në gjak, këtu do të përmënd të ndjerim babain tim, zotri Raimin, i cili trashëgimi e kam valzimin, e kam për cilë nga babai, a i ka qenë valtarë, do me thë një ndër solistët për cilë si zotri Cemberishës, bacentin të cilin edhe ndjek në aci dhe krenarita për shëndes në këtë emision, edhe duke hecu rrugën e babajt dhe kushurës ti me zonjës Fatmire Zejnelit, një ndër valtare të shquara të asaj kohë të Gjeladin Zeqirit, unë me krenari dhe me shumë dashuri me punë dhe vullnet ju bashkan gjitha shoqëris në kushte mjaft të vështira, mirë po ajo që duat të potencoj sepse edhe në ato kushte të vështira neve punonin shumë me përkushtim në këtë punë. Dhe në këtë ekip, tre vajza, po do t'i përmend me emër, kemi qenë shumë e vërtet. Mi po ne ja dolëm, djelza, sepse në atë ko kemi qenë unë Anita, Marta dhe Mirlinda, dhe këtu duat të theksoj bashkëpunimin e Mirfild dhe të ndjenjë me koreografin nga Shqipëria, në atë ko, zotri Femisha Qirin, artisti merituar i popullit, me të cilin bëm punë shumë të shkëlqyër, katër vajza për herë të pare kemi prezentuar vëndin ton jashtë Macedonis në festivalin e Bursës, ishin diku festivali par jashtë të shtetit, ishin vitet 93, ose mos gabohem 96, mos ka qenë, dhe vetëm 4 vajza prezente në shoqëri me Shabanin, në atë ko ishte Indjeri Isaku, Mirsati, Fatoni, një grupë shumë i mirë Albani, një grupë shumë i mirë Valtarësh, Bujari, Remzia pastaj kyqe dikur pak më vonë, po, edhe ne kemi prezentu shoqërin, do me thënë, në Bursë, në një festival ndërkomtar, në atë ko, edhe më pas kam vijuar edhe koncerte më brënda vëndit, jashtë në për festivalet në për Shqipëri, të cilet besojmë me kodo të i potencojmë të gjithë radhazi, edhe djelza knacia ishte se në këtë ekip që ishim ne, bizontron të një dashuri, një vullnet, një bashkëpunim, një mbështetje fuqishme mes njëri tjetrit, një tolerancë, edhe në këto kushte të vështira ne arritëm të ngjisim në skenë, më beso
pjesë të bukura të trashëgimisë tonë kulturore, ato këngë dhe valle me motive të ndryshme epike dhe lirike, si dhe vëmë në skenë shumë nga zonat të ndryshme të traditave tona kulturore. Ishtë një të flasë për këtë periudhë, më beso, në këtë emision më vjenë si kur të marë pende në dorë dhe të shënoj pjesën më të bukur të rinisë time. Shumë bukur. Shaban, duke e ditur që një barë shumë e madhe tipet në shoqëri, sepse gati gjitha aktivitetet ti merë këshu si lider i grupit, apo jo? I til ka qenë djelëza kjo. Ashtu edhe është edhe kote kësaj dite. Ashtu e njofun. Edhe unë e admiroj për këtë kolegu. Po, një pun të cilën ti e ke bërë, sepse kam pas rastin që t'jem me juve bashkë në festival, dhe kam parë që një përkushtim shumë të math i e punës tënde. Din mirë ti organizosh të gjithë, do ma thua është sa ka qenë e vështirë ndoshta përgatitjet, provat, të gjata, të stërgjata, për ti të buar të gjithë bashkë, sepse probleme ka pasur gjithë një, apo jo? Djozë, unë besoj se nëse ne bëjmë një punë me shpirt, lodhje nuk ka. Ne sinqerisht gjenerata jonë, flasë për gjeneratën tonë, e kemi dasht vallëzimin, dhe unë e mbajmen si sot, se në prova shkojshim, nëse në shtatë ishim, unë e përvetje dhe shumë tjerë, kemi shku shumë ma herët se ora shtatë, që së shifëmi, pimi një kafe bashkë, përgatitje psikologike? Normal, dhe thot e kemi dasht në këtë punë dhe lodhje nuk besoj, se ka qenë shumë prezent, shka ku i dëshuris të madhe për atë punë që e kemi ba. Unë e kom ndru të jenë në skenën e kom dashë sa herë, edhe u realizu. Po pastaj, dheri ka viti 2005-2006 kemi qenë, dhe thëtë prej 91-92. Plot 15 vite. Janë shumë vite. A jemi lodhë? Nuk e besoj se jemi lodhë. Po do të me pas mundësi sot, prapë po të njëtën punë do e kësha bo. Beso se e du më gjithë ne që kemi qene e generatë asaj koa, edhe me shumë përkushtime e bëjmë, se ne do shpirti këtë punë. Kjo është. Ma thua e pak qështjën e kostumeve, sepse tani ma veç u formuat si grupë, erdi koreografia, kostumet? Kostumet e para, do thot 92-93, do thot 92-shin kanë fillu të bëhen, kemi pas në mos gaboj, vetëm një parë kostume, se pastaj kishim disa veshe, kishim veshe të jugur, më vonë është, ja. Dhe me ato një parë, ja rritëm 92-shin kemi dhënë koncertin e parë në të tofë, si grupë të valzus. Pastaj kemi dalë herën e parë 93-shin në Vlorë kemi shkurë në Shqipëri, mos gaboj, 93-shi duhet tjetë. Pasës haj, vitin tjetër ishim 94-shën në Burs, thot jashtë vendit tonë, në Turqi. Këto festivale pasë nuk kishin në ndarën. Në Turqi ishim mikë pritës, ku do që shkojshim ne. Gujtohet një bisede kryetarit të festivalit dë Bursës. Në basi kemi shku në 94-shën, ju ka thonë grupeve tjera dhe organizatorve, nëse ju doni të keni aheng dhe njërës të mamë si duhet, thirë një gjeretin si gjirin e dhe të tokës. Ato janë njërës që të ngrejmë festivalin në kohë. Në të kohë ishim tri shumë. Sepse lodra gjithmon ka tingull shumë të bukur në ske. Pa. Ti të ngërisë edhe të përcjele shumë emocion të këtë publiku. Mu në kujtojtë në të kohë provat kur diqim t'i bëjmë në skenë në Burs. Provat t'i bëshim si medalë normal, para publikut. Atë që kishim dëshirë për të valzu. Zdi. Nuk spjegohet me fjallëja. Me të vërtet. Moza, 92-93 Vlora, vim festivalet tjera pastaj. Më thuaj pak çështjen e festivaleve konkuruese, këta që vinë, jo reviale, sepse festivalet reviale miren pak ndoshta edhe me një nivel emocionesh më të ulët, po kur vinë festivalet konkuruese, edhe nxehet gjaku, sepse duhet vish në mënyrën më të mirë të ndritur, apo jo? Ndë gjodë, jelë dhe kështu, neve si grupë i shoqërisë kulturore artistike Gjelatin Zeqiri kemi marrë
pjesë në një numër shumë të madh të festivaleve. Këtu mund të ndaloj pak me leje ti pretendoj, domethënë, po, ta kohën që edhe të mendohesh edhe ti theksesh, Shabani mund të të ndihmoj ko pas kohë. Në rregull, domethënë, siç thash Shabani, ka kaluar edhe mund të harroj diçka. Ashtu, siç thash Shabani, fillimisht kemi marr pjesë në Tetov me koncertin e parë. Këtu dua të potencoj që si shoqëri jemi plasuar në vendin e parë në festivalin Këngë Jeho, për herë të parë në Struk, në vitin 1994, nisoj me këtë numër valtarësh të paksuar, ndërsa pastaj shoqërisi bashkangjiten miqtë e mi, ajo pjesa më e bukur e jetës time, të cilët u ndjej kënaqësi ti përshëndes të gjithë me radhë, domethënë i bashkangjitet Remziu, Avniu, Razimi, Besniku, Shkëndija, Flora, Fjolla, Fatimia, edhe shumë antarë të tjerë, me falje nëse bëjnë ndonjë lëshim, dhe një si një trup i shëndosh artistik, bëm një ndryshim të madh të sollëm në skenë, duke u plasuar me shumë vende të vendit të parë në shumë nga festivalet, dhe ky sukses arritëm ta shpërndajmë, domethënë, edhe nëpër koncertet në brenda vendit, si ato në Kumanov, Gostivar, Dibër, Struk, ishte Oda Dibrane festivali, nëse të kujtohet, në Dibër. Edhe më pas patëm disa koncerte ku morëm pjesë në Gjilan dhe në Preshef, dhe si fitues të çmimit të parë ishte ajo e festivalit Kaçaniku në vetë qytetin e Kaçanikut në Kosovë, dhe më pas radhiten sukseset në festivalet jashtë shtetit, do me thënë në Turqi, për dy e reshtas kemi qënë në Burs, në Samsun dhe në Kartal, kjo pjesë e Kartalit ku unë veç kisha bërë një pauzë të shkurtë në shoqëri. Dhe të jesh pjesë një konkurence të madhe, sidomos të vallëzosh në një moshë të re, në profesionalizmin e shoqërisë të Rusisë, ishte një betejë e madhe, më beso Dilza, dhe kur shihnim atë, po, aty kanë qenë konkurrencë Rusia, të gjithë, festival Gjorgjia, po, njerëz profesional, të cilët ta kunditeshin skenë një armatë e tërë, po, shumë e vërtetë, si sa mirë e ke, po, përballë ka qenë, po, mirë, po, sfit, të cilën ne me shumë dashuri dhe me shumë vetbesim jemi qasë ta bëjmë, dhe ja kemi dalë, sepse pas Gjorgjis kemi radhit në vendin e dytë në festivalin ndërkombëtar, ishin prezent diku më se 50 shoqëri, mos gabohem, mos gati edhe 100 shoqëri nga gjithë vendet e botës, dhe ne shqiptarët e asaj kohe të vendit prezentoni me krenari shtetin ton, dhe si që thash më herët, lodra në skenë aq bukur t'ingëllon, dhe kemi kërcyer valle të rënda me kozgjatje të gjatë, të përpunuar mirë, me vetbesim, me dashuri. Kemi bërë të pamundurën të mundur. Pastaj ato defilet në përqytet. Ato defilet në përqytet. Ato kanë një dashuri në vete, sepse aty më lodhja e bënte të veten, por si thot Shabani, nuk e ndjenim fare, kishte mjek të cilët na rinin për kashi, se ishte kolone gjatë, ishte një defilim rrugor diku për mbi 2 km, ku ne me veshjet tona ishte nxehti madh, vape madhe, edhe ne me veshjet tona kombëtare, domethënë defilonim rrugëve të Bursës. Ishtë një knaqësi, atëherë ishte kureshtar, ishte edhe vetë populli i Bursës, të cilët me ëndje na përcjellnin. Gjithmonë interesante është edhe shqiptarët që banonin në Bursë me shumë mikpritje, për të na takuar, edhe kemi kaluar, më beso, momente shumë të bukura, që sot i ruaj me xhelozi. Po, uroj ti ruash kështu gjithmonë, sepse janë bukura. Po. Shaban, ma thuaj pak procesin e valleve. E kemi theksuar fare në fillim që vallja e parë është përpunuar me, është punuar me baletanen nga Shqipëria. Si vjojnë pastaj? Pastaj, vitin tash sakt, nuk e di kur erdhë në atë kohë Femi Shaqiri, koreografi, artist shumë i madh i Shqipërisë. Se pastaj bën edhe një program të plotë, po, me disa, po, valle, thot, me, po, po. Ajo e kompletuam një. Po. Ishte ajo kohë kur Femi u erdhi në Shqipëri. Atëherë startuam tamam si duhet. Një grup i shëndosh, po. Grup i shëndosh edhe vallëzimi i asaj kohe ishte niveli të lartë. Po. Po. Të tamam si ansambël. Normal. Po. Femia në atë kohë ka punuar, i nderuari Femiu,
3 ose 4 valet, shqiponjët në fest, valet e Tiranës, sofra shqiptare, valet e jugut, edhe valet e jugut. Duket se këto 4 valet ishe, që përnoj po valet me minutash gjatë, thot mbi 10 minuta, 10 minuta gjdo valet ishte. Me thëmi unë, jemi prezentuar në fillim 94-shën ose 96-shën, tash ta korrigjoj pak mozën. Në Bursë kemi qenë 3 herë. Është viti 94, 96 edhe 2001. Në Bursë. Tash është viti 94 apo 96 me Femi Shaqirin që kemi prezentuar vallën e Femi Shqiponjës, kët nuk e di sa. Po duhet të kemi dhënë kontributin e madh. Po. Duhet të jetë viti 96 me Femi Shaqirin kur kemi qenë për herë të parë në Bursë. Kemi prezentuar këto 4 valle që i përmenda. Edhe pastaj mbas Bursës ka qenë mos gabofsha, Izmir kemi qenë. Pastaj më vonë është Samsun. 97 është në Njëllov apo kjo viti 97 në Njëllov ka qenë në Istanbul. Në Turqi, po. Po, në Turqi. Kështu pa ndërpre kemi pas oferta për festivalet të ndryshme në Turqi, flas. Se i takon punës Bursës. Më kujtohet në të kohë kemi pas në Djemt Tirçit original. Logarit në Korik, mos gabofshëm. Me temperaturë. Çfar temperaturë e lartë? Ti me ato Tirçi original që grin tan ato, ashtu është originali i Tirçit. Kemi vallzu më tepër këto defilet kur i bënë, ishin shumë të gjata. Festivali i Bursës i ka shumë gjatë, ha? Në temperaturë kemi vallzu, po nuk e kemi ndjej atë lodhjen. Po normal, edhe mosha ka qenë e tillë, tri kemi qenë shumë. Kemi pas kujtime shumë bukra të asaj kohë, më kujtohet një pjesë e madhe e shqiptarëve që jetonin në Bursë. Ishin nga një fshat i jon, Zhelin quhet, i Tetovës. Çoto ne që i të fu, ka pas edhe për vendeve tjera, po një pjesë e madhe aty në ishin të Zhelinës, po kret në jetonin me shumë vite atje. Fëmijët e tyre më me shqipe kishin probleme. Këto më të moshumit po e flitshin në shqipe, po fëmijët e tyre jo. E na vinin çdo ditë. Takoheshin me ne, na merrnin drekë apo në darkë na çonin diku, kujtohet si sot. Bënin bisedë njëri me tjetrin kush e shkoi i pari ti marrë, që redin se qenin të Tetovës. Për postë të keni prezentu shtetin ju për popullin shqiptar, keni bërë dhe një mision. Normal, normal. Kujtime shumë bukra, punë sa dush kemi ba, po e kemi dasht. Shaban, pas i shkon Femiu si koreograf, pa. E merë barën për si për ti? Jo, në pas i shkon Femiu, e merë të gjithin Sinani, si korepetitor një asaj ko, në shushrinë tonë, fillimi ka qenë kështu, më ta përmendje dhe këtë. Në atë kohë, të gjithin Sinani në të ashe përmenda, më kujtu. Të gjithin Sinani ka qenë ish valtari shoqëris. Viteve të dhe të edhjumë, qëfar vite të sakte. Përstaj, 91-92, futët prapë si valtar, si solist, në fillim. Përstaj, ndoshta moshe e boni atë vetën, ne ishim shumë tri nga të gjithin Sinani. Edhe aju largu, u futë unë e solist në atë kohë. Përstaj, të gjithin imbe si ndimës koreografi. Edhe vazhdoj me këtë, në munges të Tajedin Sinanit, në atë ko, atëheri isha une, kujtohet në Turqi, Tajedin Sinanit nuk ishte mundësi të vinë, në Samsun duke, këmë bajt une grupin e ri të valtarve, edhe tash me vite sa, nuk e di, po sigurisht një dy gjenerata, i kom dzirë, kom punu me to, këmë dashë të vabë për cjeli mëtë që kemi valzu me që të ngellet e ato, edhe sot e sot valet që kemi lujt në atë ko, i lujnë grupi i ri i valtar. Po, Shaban, në atë ko, unë besoj që ëndër e ka pas gjdo shqiptar ansamblin shtetror, sidomos ju që keni qenë pjesë e shefrive kulturore artistike. Sot që u realizua, të vjen keqë rukjetë? Shumë, shumë.
Këto bisedat e ansamblit. E flasë këtë gjithmonë duke u njohur shumë për afër, duke ta njohur fizikun në skenë, sepse je i përkryer. Faleminderit. Ta them këtë me shumë krenari, sepse je ke qenë dhe tash nuk di, nuk e pa shfaqjen e fundit, por besoj që keni frymuar po në të njëjtën frymë si para disa viteve. Sepse për një valltar, përposht që duhet talenti, duhet dhe fiziku i duhur apo jo? Normal. Kryqem. Në rregull, kështu. Atëherë tani që nuk jemi në ansambël, nuk normal që kemi mungesë të madhe, duam që të ishim ne pjesë e këtyre kohërave, sepse tani gjithçka kanë të kompletuar, e gjitha që ato duhet bëjnë është pasioni për punën që të tregojnë, ndërsa ne kemi falë dashuri, kohë, mund të lodhje pa këmbim. Kështu kemi qenë ne dhe kështu do të mbetemi. Këtë e dëshmuam edhe tani me 70 vjetorin e shoqërisë, ku djelë za unë me miqët e mi kemi ruajtur një raport të shëndosot e kësaj dite, nderohemi dhe respektohemi shumë, dhe unë Vjolca, Shabani, Remziu, Avniu, Besniku, të cilin djej knacita falemderoj këtu, bëri një thyërje kështu shpirtërore, erdhën nga vëndet Evropës, vetëm për të nderuar këtë 70 vjetorin e shoqërisë, këtë manifestim, dhe Fjolla, do me thënë tri vajza, unë Vjolca dhe Fjolla, morëm një iniciativ që të i kthehemi skenës, duke menduar se kemi ndryshuar, por në fakt ishim pa të djemë dhe vajza të cilet kemi lën shpirtin në skenë dhe nga një iniciative shëndosh mes nesh vendosëm të kthemi shoqërisë për të respektuar në 70 vjetorin e saj. Këtu na kam i këprit të jashtë zakonisht shumë me dyrë tapur, zotri jeton një pustina, tani më drejtor i kësaj shoqërie të cilit i uroj suksese në punën e mëtejme dhe valtarët e ri të mrekullueshëm me një punë me rezultat, edhe ata na mikpritën një bashkëpunim shumë të mirë dhe solëm në skenë një vale tiranase, po jo të kompletuar tërsisht, sepse mosha më e bënte të vete, nuk ishë po ai pasion për... Jo pasioni më falë, kondicioni dhe energjia, normal, kemi ndryshuar, tani më jemi prindur, dhe me këtë gjest, besoj të kemi hyrë në histori, sepse Dilza është e radhë të ndodhë që t'i kthesh skenës në një mosh të tilë, me kush prej nesh prinder, me fëmi, me ngarkesat të ndryshme, me punë dhe angazhime. Me një jetë turbo që nga mëngjesi deri në mbrëmje. Pa diskutim, sidomos unë me një bebe të vogël në shtëpi, edhe morëm një iniciativ të tilë që të mblidhemi dhe të realizojmë këtë projekt të vogël dhe ja dolëm sepse për çdo natë tre javë rreshtas kemi angazhuar se cili prej nesh të marrim pjesë në prova intenzive dhe u realizua kjo vale në një koreografi të Remzi Matoshit, tani më artist i njohur për shqiptarët, e u thequr nga solisti Shabani dhe Vjolca dhe ne të tjerët në Prapavi. Do me thënë, ja dolëm shumë mirë, u mikpritëm nga publiku dhe si kam të gjuar mes njërzish që nga ky prezentimi jonë kemi përcjellur shumë emocion të kë populli, kemi ngjallë kujtime të ndryshme dhe jo rastisht jemi edhe sot këtu, ishtë një emocioni pa përshkruar, skenën e përjetuam si kur si kemi munguar kur, edhe u realizua me shumë sukses, uroj edhe të vazhdojnë edhe mëtej generatat e reja të ndjekin rrugën tonë, unë këtë dashuri për valen duat të përcjell edhe tek fëmijët e mi, si që thashten kemi edhe si tradit familjare, duat që edhe fëmijët e mi të josh me kulturën, me traditat, me doket dhe zakonet e kohës të kombitim, sepse me kohë po shemben disa gjëra, po shuhen, dhe dua të jetoj të fëmijët e mi ky pasion, ndoshta nuk do të arrin atë nivelin ton të, si të them, të sakrificës, sepse tani janë rrethanat e ndryshme, mirë po, uroj të bëjnë, se cili prej ne shantarës, të bëjtë të njëjtën, që këtë dashuri të përcjell të generata dhe brezat e ri. Shaban, si e prite 70 vjetorin? Dhe këtë
Grumbullim? Shumë mirë, ka që. Shumë mirë. Unë dështë pak në dëllidhëm dhe punë e ansamblit, që e përmendët. Kjo punë e ansamblit është bisedu... Vite me ratë. 96, 97, 98, se do bëhet kjo. Kanë fillu punët për ansamblin. Ne ndronim atë punë në ansamblit. Po besoni se ajo kohë ka qenë kur Gjeledin Zeqiri ishte vetë ansambl. Ishim kompletum. Kur them kompletum, valtare që kemi qenë, unë e besoj se kemi qenë të lindur të gjithë për atë punë, djelëzë. Nuk kemi bën valtare me zorë, po e kemi dashtë shumë, edhe kemi pas të lindme. Po mu më vjen mirë që sot u bërë, edhe kjo gjenerat që ka mund të akzoje... Janë me fatë. Janë me fatë shumë. Më vjenë mirë. Pse jo. Po i kam për cjellë në të tofë kur erdhen, si ansambal, janë super. Nuk do mend të vesh në dyshim, mos ti për cjellë Shabani gjitha aktivitetet të cilët vinë me... Kishin përnu mirë, kishin përnu me koreograf të ndryshëm, valtarët ishin për zgjedhë super, orkestri mos bisetojnë, kam pëlqyë shumë. Këngëtarët i kanë të rëngut të lartë, e kemi aty Jedmir Rexhepin, madhin e të tovës, që du të përshëndes. Kamerit shumë madhe, është rritë mene, ka jetu mene, gjatë ko, po që s'jemi ne, s'kemi qka bëjmë, se nuk kemi në ansambël, ne iku moshën dhe është të neve, po, le të gëzën ato. Djelzat të ndërlidhem këture sa ansambli. Duhet t'jen falenderues që ju keni bërë një pun për t'u ashtruar rrugën para dhe ata për t'a gëzuar sot. Po jo vetëm ne, këtë mos të themi. Jo vetëm ju, jo, e them në përgjithsi, gjitha shëqërit të cilët po. Shëqërit në ansambli nuk mund t'futem vetëm Gjeradi Zeqiri, aty do t'futen më të mirët nga Ibja, nga Emin Duraku, nga të gjitha shëqërit të cilët vinë. Unë besoj se në punonin shumë, ishte Emin Duraku, Ibe Balikusha edhe Gjeledin Zeqiri. Që mos harojmë këtu të atheksojmë edhe bashkëpunimin të cilën e keni pasur me ta, se pa ka qenë shumë i... Normal. Kam pasur në shushri më të voglë, ndoshta qytetë. Ajo që desha të ndërlidhëm është për ansamblin. Më thërë, neve nuk e kemi gëzuar titullin vetëm, ndërsa edhe këto kushte që sot ta të ri gëzojnë, ndërsa të gjitha gjëra tjera, po vlen të i potencoj se i kemi të realizuara, do me thërë, edhe asaj kohë nuk nga ka munguar bashkëpunimi, shumë i denjë dhe i mirë filt, kur i përmëndi Shabani, do me thërë, Shoqërin Kulturore Artistike, Emin Duraku, Ibe Balikuqen, këtu duat të them bashkëpunim kemi pas në kuptimin e këmbimit instrumenteve, muzikantëve, pas taj nuk nga ka munguar prezenca në këtë studio, do me thërë, kohën kur në të... Realizime televizive në radio-televizionin e Shkupit, të nderuar dhe të mikpritur me shumë dashuri nga Agja Afet Miftari, Indjeri babai yt, që me krenari e po e prezentoj sot këtu. Nuk nga ka munguar bashkëpunimi edhe me vitin 92, mëse bëj këtë lëshim me kompozitorin babai në Elton Dedes, do me thëmë Fernando Deden, edhe kemi bashkëpunuar edhe me shumë shoqëri të tjera të ri artist nga Kosova. Dhe me të cilët edhe sot se dite, me sa e shoqë shoqëria ka bashkëpunim të sinqer dhe të sukseshëm. Të shëndosh. Po. Besoj që i kemi përfshirë të gjitha? Po. Do të nëngeret diqka, po do në qërtojnë ato tjerët pas të që i kanë marë ndorë të shëqërin. Ama ju flisni vetëm për kohën tua, jo për këtë kohë. Normal. Tani i dëshërën sukses e gjitha tyre të cilët e kanë marë në dorë këtë punë. Unë besoj që do t'i dalin në dritën më të mirë, sepse kanë një djallë, unë i them djallë jetonit, sepse është me një dashuri shumë të madhe për punën të cilën e bënë. Shumë sukses e jetonit, besoj që të udhtoj në shumë festivalet, të sjell shumë çmime, të sjell shumë suksese, por që asë njëherë mos të haroj, ata të cilët e filluan këtë rrugtim, janë trungu. Unë ju përshëndes për punën të cilën ju e kini bërë, e trungu jeni ju, moza. Falem deri djeza, po desha them se pas shumë viteve, do me thënë që i kemi munguar skenës, arritëm të gëzojmë për para të tovarve epitetin Gjenerata e Artë dhe kjo ishtë një nderë për ne.
dhe këtu dua të paharuar gjithë ata të cilët që nga 49-ta në kushte edhe më të vështira, edhe sakrificat më të mëdha, po e kanë mbajtur gjallë. Theks të veçantë do potencoj në gjithë këtë rrugtim të bukur të shoqërisë tonë, të gjeneratës time, dua të vë tek dy njerëzit të cilët unë kisha fat dhe miqtë e mi të rritemi dhe të ndërtohemi pranë dashurisë dhe kulturës atyre që na bën të ndihemi vetëm si fëmijët e tyre, është i ndjeri zotëri Hadi Kasami, të cilin me shumë dashuri dhe me shumë emocione përshëndes, dhe zotëri Haki Fazliu, të cilëve që kam bërë që neve si shoqëri kur të mos na mungoj, do me thënë, për kraja e tyre morale dhe shpirtërore. I falemderoj për zemërsisht shumë. Në çdo moment jeni të gatshëm për të mbledhur prapë bashkë? Në çdo moment, sigur, pa u kursyer fare. Edhe pa mharuar mua. Këtu djelza atere shabam pas kemi bërë lëshim të madhë, sepse në festivalin, një ndër festivalet të Samsungut, do me thënë në Turqi, në ka shoqëruar udhëheqësja e këti emisioni, djelza ime e dashur, që në kemë bështetë fuqishëm në çdo përcjellje të suksesit tonë, atëherë dhe tani, gjithmonë ta kam thënë që të kam admiruar për punën dhe dashurin që pa kursyer në ke falë. Ju kam bështetë dhe do vazhdoj të mbështetë të shëtëri, sepse e ndjej shumë të afërt. Edhe ne të ndjejmë të tilë, gjithmonë, pavarësisht se sa vite të eci. Po, faleminderit, shumë suksese në jetën tuaj private, në atë profesionale, dhe faleminderit që ishit pjesë e këtij emisioni për të rikujtuar këto emocionet forta të cilat i keni bërë 15 vitet plota. Faleminderit për ju. Miq, kemi përfunduar takimin ton sot këtu për të ritakuar sigurisht në 2020-ën. Ky takim i fundit për 2019-ën ju gjen, besoj, shëndoshe mirë, shumë suksese për të gjithë ju. Miropafshim.